se Spaku është duke hetuar zyrtar të lartë si në Ministrinë e Infrastrukturës dhe të Energjisë, ashtu dhe tek Akshi. E gjithë opozita është bërë bashkë dhe ju kërkon dorëheqjen, qeveri teknike ose zgjedhje të parakoshme, apo do të ketë një qeveri të re nga ana juaj. Cila nga këto do të ndodhë në janarin e 2026-ës? Tani më falë një sekundë se nuk u kuptuam. Kjo është pyetje që e bën opozita apo është pyetje që e bëni ju për interesin e publikut? Se nuk besoj se publiku e shtron fare këtë pyetje, ndërkohë që ajo që po bëjmë sot është konferenca e fund vitit dhe ky vit është viti më i suksesshëm i Shqipërisë. Dhe këtë sukses nuk e solli koha. Këtë sukses e solli kjo qeveri, kjo forcë qeverisë, kjo shumicë. Shqipëria ka hapur të gjithë kapitujt e negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian. Shqipëria është vendi ku këtë vit që po mbyllim, u mblodh tërë Europa politike, demokratike në sheshin Skënderbej. Erdhën në një vend të korruptuar, mendoni ju? Jo. Por nuk morën opinionin e 700 tenxhereve politike dhe mediatike kur erdhën. Kjo është vërtet. Si mendoni ju? Komisioni Evropian e fal një vend që do t'ishte jo ky që thon tenxheret, po do t'ishte 1/10 e këtij. Kur? Asnjëherë. Dhe e kam thënë gjithmonë dhe përsëris. Nëse po ndodh sot ky proces, është merit në radhë parë e kësaj force politike. Juve i keni parë reagimet e tjerëve kur ju preket floku, se qa thonë. Po s'keni dëgjuar ndonjëherë nga unë, s'keni për dëgjuar ndonjëherë, jo sharje dhe akuza. Po as fjali që shkojnë në drejtim të goditjes, reputacionit dhe madje edhe të presionit dhe të kërcënimit të këtyre organeve. S'keni dëgjuar. Ky është i proces i pashmangshëm, i domosdoshëm, që ka gjithë problematikat e veta dhe kaq. Qa është ky mohabet do jep dorëheqje? Ne morën 83 mandate në qershor, apo e keni harruar? Ha pra, çfarë dorëheqje? Dorëheqje për çfarë? Për cilën? Dorëheqje për Akshin. Dorëheqje për Akshin. Akshi është një institucion krenarie për ne, që t'jemi shumë të qartë bashkë. Krenarie, jo për të ullur kokën, po për të qenë krenar. Dhe është një institucion për të qenë krenar, sepse kemi qenë këtu ne, keni qenë dhe ju, keni qenë kaq të rritur, por s'keni qenë dhe të vegjël. Kur duhet shkoni të mbani të radha për çdo lloj letre, edhe për të marrë një certifikat gjendje civile. Dhe kur ata që kishit jashtë duhet vinin këtu, se s'kishte shans të merrni një cop letër atje jashtë, se s'kishin nga merrni. 620 miliard lek. Që janë 620 milion euro, ka kursyer Akshi për shqiptarët, falë digitalizimit. Dhe këtë nuk e them unë. Ky është studim ndërkombëtar. 7600 vite pritje në radhë. E di sa janë 7600 vite pritje në radhë? Janë 25.000 rrotullime rreth tokës. Parafityroni një radhë shqiptarësh që i shkon tokës 25.000
herë kështu. Këto ka bërë Akshi. Janë 33 milion euro kursime për shqiptarët jashtë vendit. Të llogaritura përsëris jo nga unë, është raport ndërkombëtar. Janë 75 milion flet letret kursyera ose 378 kamion me letër. Falat i Akshit, 3,4 milion shqiptar janë përdorus të rregullt të platformës i Albania. Dhe vetëm në 2025 janë 17 milion shërbime të ofruara, 12 milion dokumente elektronike të gjeneruara, mesatarisht 1,45 milion shërbime në muaj. Njerëz që klikojnë, marrin shërbimin dhe mbarojnë punë, pa takuar njeri, pa bërë njeri, pa atje. Dikur jepnin lek për të marrë një certifikat, por dihet, e keqja harrohet e mira s'ka fund. Në 92.106 pagesa elektronike, 77.424 dokumenta, vetëm nga komanda zanore me diellën. Kështu që çfarë duhet të them unë? Jemi vendi që një nga arsyet pse po ecim aq shpejt me Bashkimin Evropian është Akshi. Sepse kemi ndërtuar me diellën, me inteligjencën artificiale, një sistem transferimit legjislacionit evropian në legjislacionin shqiptar me përkthim, me adoptim me të gjitha, që bën në një kohë shumë të shkurtër ato që Kroacisë ju desh 7 vjet ta bënte dhe Kroacia shkëlqeu, se e bënte me ushtri përkthyesishe, me ushtri juristësh. S'kemi nevojë fare për këtë ushtri. Kemi bërë rishikimin